Ratifikimin e marveshjes së stabilizim asociimit, zëvendës kryeministri dhe ministri jashtëm, Hashim Thaçi e vlerësoi shumë të rëndësishëm për Kosovën. Natyrisht se ky ratifikim është produkt i një pune shumë vjeçare, shumë njerëzve, gjitha institucionet vendit, në nivel qendror dhe lokal. Thaçi beson se pas MSA-s rradhën e ka liberalizimi i vizave. Ky hap sot i ratifikimit të marrëveshjes së stabilizim asociimit mes Republikës Kosovës dhe Bashkimit Evropian është edhe mesazhi i qartë se e ardhmja për liberalizimin e vizave është shumë e afërt, është e prekshme dhe do të ndodhë në të ardhmen shumë të afërt. Kjo ardhme e afërt, sipas tij, është viti i ardhshëm. Viti 2016 të jetë viti që qytetarët e Kosovës do të lëvizin si gjithë qytetarët evropian, do thotë do të lëvizin në një proces të liberalizimit të vizave. Liberalizimin e vizave brenda 15 muajsh, Thaçi e kishte premtuar edhe në vitin 2010, kur ishte kryeministër.